الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا وقرة عيوننا محمد بن عبد الله عليه من الله أفضل الصلاة وأزكى التسليم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين ومن تبعه بسنته إلى يوم الدين وبعد. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا أرحم الراحمين. تندروا الغزر وتشاف نندروا الله عز وجل بين سلام وسلام بمحمد عليه الصلاة والسلام familjen e tij, shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët e trasojnë rrugën e tij dhe sunetin e tij deri në ditën e Kiametit. Themi të nderuar vëllezër se kemi mbet të sqarojmë kushtin e parë dhe të dytën të fjalës la ilaha illallah, pasi që në dersën e parë, qysh e dini shkurtimisht, kemi fol për vlerën e fjalës la ilaha illallah, kuptimin e fjalës la ilaha illallah. Ndërsa sot me lejen Allahut azza wa jall do të flasim dhe do të definojnë adesin në tonë në këto pika. Pika e parë do të flasmi për kuptimin e kushtit. Pika e dytë do të flasmi për kushtin e parë fjalës la ilaha illallah dhe ajo është dituria. Dhe pika e tretë do të flasmi për kushtin e dytë të fjalës la ilaha illallah dhe ajo është kufri bët tagut apo mohimi i tagutit. Të nderuar vëllezër, kur dietarët e definojnë shartin apo kushtin, sepse çu kena premtu, neve do të flasim për kushtet e fjalës la ilaha illallah. Para se të hina dhe të përmendmi cilat janë kushtet e fjalës la ilaha illallah dhe të sqarojna ato, çu kena premtu sqarim të mesëm, as të gjatë e as krejt parsor, por sqarim të mesëm. Neve inshallahu taala do ta përmendmi definimin e kushtit. Ç'nën kuptojna me kusht dhe më pas do të kalojna në pika tjera të dersit. Thonë djetarët e usulit, ashtu që është Sheikh Uthejmini rahimahullah, edhe djetarët tjerë se sharti është shartu ma yatawaqqafu ala wujudihi wujud, wa yulzimu min adamihi al-adam, wa la yulzimu min wujudihi al-wujud. Thonë djetarët shart kusht në i bjen, nën kuptojna me kusht, ajo gjë, apo kushti është ajo prej të cilit mvaret ekzistenca e diçkafit. Nëse nuk është kushti, nuk ekziston çaj diçka. Por nëse kushti është prezent, nuk është kusht tjetë çaj diçka prezent. E di që ju vjen në rand, nuk e kuptuat dohon definicionin krejtësisht. Mirë po, ashtu që shkan thonë dietarët, me shembull sqarohet definimet. Atëherë më duhet m'ja ofruni një shembull konkret edhe me e citun definicion në mënyrë që ju me e kuptuat çka thamë. Sepse qëllimi senior ju është me e kuptuat çka thamë. Thoja, abdesi është kusht për namaz, apo? Tash, nuk ka namaz pa abdes. Por nuk ka një namaz i pranuar apo i drejt, do të më pos abdes, apo? Nëse s'ka abdes, çysh ta ndon? Nëse nuk ekziston kushti, se ekziston që ajo që mbështeten mbi kushtin. Nëse s'ka abdes njeri që po namazin, s'ka namaz, apo? Mirë, po është kur sot ka njeri abdes më pos namaz? Jo, të buakia mund më najtë gjithë ditën në abdes, a mund nuk është kur sot t'jesh abdes, më pos namaz. E kuptua ta çka është shorti, apo çka është kushti? Pro, kushtet e fjalës la ilaha illallah, janë ato pas cilat nuk bën dobi, fjala la ilaha illallah nuk pranohet te Allahu azza wa jalla. Për shembull, i njehen shumë njerëz vllazni. I njehen shumë njerëz që thonë, men qala la ilaha illallah dakhala al-janna. Kush ka thonë la ilaha illallah, neve kena përmendur në ndesën e kaluar që kushtet la ilaha illallah ka mohin në xhennet. Kush thot la ilaha illallah ka merujt Allah azza wa jalla për zjarrin e xhenamit. Mirë, po ako kushte kjo? Apo vetëm e thon këtë fjalë? Kjo i vjen nisaj, shumë vllaznia ju bëhet kjo problem apo kompleks ju ka bën kokë këto hadithe. Çish me i kuptua këto hadithe?
Disa djetarë, ata thonë tani, ai cili bën shirk Allahut azza wajal, gjithë ditën thotë la ilaha illallah, si bën dobi fjala la ilaha illallah. Ose ai cili nuk punon veprat, ti thoni, nuk e fal namazin, se e zakot me kështu, nuk I bën dobi fjala la ilaha illallah. Qysh me e kuptua atë këto? Kuptimi është I qartë. Unë e pjafru shembullin që e përmena për ndolla të ky shembull dohun. Pejgamberi alayhis salatu wassalam ka thonë dohun qysh ka ardhur hadithin në Musnedin e Imam Ahmedit, edhe e ka bërë Sheikh Albani në Ruhul Galil, hasan këtë hadith, ka një hadith i mirë, ha, që thotë pejgamberi thonë la salata liman la wudu'a leh. S'ka namaz ai cili nuk ka abdes. Apo merr në taksi shembull. Ka ardhur ai njeri kur ka ardhur dhe ka thonë pejgamberi alayhis salatu wassalam, ya Rasulullah, law sallaytu al-maktuba وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام أدخل الجنة إكاهم في غنبيركم نعم كأول من يري كهون يا رسول الله نسى فوج نمازن أجري رمضان إباي حلال حلال إباي حرام حرام أين جنة في غنبيركم كهون po nese që ky njeri e ka fol namazin pa abdes çfarë po mërmendje juve ai ka bu dobi diçka ky namaz ai shimet të namaz e fol namazin pa abdes ose e fol namazin nuk kthehet fi kible hiç. Ha? E fol namazin ja kthen shpinën kibles. Ai kirpun që ky namaz I folëm, e ka kryer që ky namazin ose e fol namazin me avret shpluam. Ha, folë flakurit. Ai kirpun në fi që ky namaz? Jo. Pse? Sepse pejgamberi son ka kur I ka hum ky me e fol namazin çka ka pas për qëllim pejgamberi alayhis salatu wassalam. Ha? Ti thua ka pas për qëllim që pejgamberi thonë që me fol namazin, me I plotësuar kushtet e namazit, me I plotësuar forcat e namazit, me I plotësuar vajxhipet e namazit e kështu me radhë. Po ku janë përmendën që ta hadith po përmenden? Po përmenden që ta hadith këtu. Jo, po kanë ardhur hadithe të tjera, cilat bashkohen, kur bashkohen, kuptohemi se në namaz nuk është I plot pa I plotësuar çdo kushte. Çfarë do fjala la ilaha illallah? Por mu të pranuar fjala la ilaha illallah. Mohime fjala la ilaha illallah në xhennet, edhe mulluhet për fjala të xhennemit, do të mi plotësuar kushtet. Besoj që pe këtij shembull dohon është e qartë se çka nuk kuptojna me kushtet e fjalës la ilaha illallah. Dohon kushtet e fjalës la ilaha illallah janë këto gjëra, pas cilat nëse nuk I ka njëri. Kështu se Sheikh Muhammed ibn Abdul Wahhab ndër rusunie që e përmend se Sheikh Muhammed ibn Abdul Wahhab nëse ditën natë, të ditën të natën se la ilaha illallah nuk I bën dobi fjala la ilaha illallah, nëse nuk I plotson kushtet e fjalës la ilaha illallah. Për shembull, njëri se ai cili është ka po kuror me një grua, atë marrëdhëniet e tina janë halal, apo? Ko halal më bo marrëdhënie me çat grua. Apo? Pse e ko me një ka? Po nëse njëri, nëse një njeri u martua me një grua, as ka pos, s'ka morë leje për I babës tike, e as ka pos dëshmitar, e ko halal që kërë? Ha? Regla e përgjithshme është, nëse e kije gruën me një ka, martesa është, e kije marrëdhëniet halal, apo? Marrëdhëniet intime e kije halal. Po nëse e ke morë një grua, ha e ke bo vetë një qa, vetë e ke morë losën e ja ke shua së një qojnë. As ke vetë babën e soj, e as ke pos dëshmitar. A I kote të marrëdhënia halal haram? Haram. Edhe krejt qka vinë smija tina nuk janë pitina. Pse? Sepse kanë orë hadith e tira cilat e sqarojnë qka po për qëllim nikohi. Cili nikah t'i bën halal domosdoshmë, cili nikah t'i bën halal marrëdhëniet intime. Ha, kanë orë kushte tira. Qysh ka orë hadith në pejgamberit alayhi salatu wassalam, cilin hadith dohon e kanë dhirë Imam Ahmedi edhe e kanë bo sahih. Dohon shumë prej dietarëve që ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam për tyre që ka bo sahih këtë hadith, që kanë thonë se pejgamberi alayhi salatu wassalam la nikaha illa bi waliin wa shahidai adl. S'ka nikah I cili bëhet halal, nuk ka nikah që drejt, por pos nëse e me lerjen e përgjegjësit edhe I kije dy dëshmitarë. E kuptuat? Për më të bo halal nikahu, do të më plotësu kushte. E gjithashtu për më të bo halal hyrja në xhennet me thonjën e fjalës la ilaha illallah, do të më plotësu kushte. Ato kushte, disa dietar I kanë përmendur tet, disa I kanë po 10. Neve inshallah taala do të zgjedhëm 8 prej tyre që janë më të rëndësishme. Dhe do të sqarojna këto 8 kushte, dhe në fund 2 kushte çka dohon me I plotësuar me I bëvë, do të kalojnë ato kalimzi shkurtimisht do të tekun. Atëherë, po të nderuar vëllezër, pasi që
E lusme Allah në të vlerë që të na ketë mundësua me e kuptua çka është kushte, apo cilat janë kushtet e fjalës la ilaha illallah, fillojmë ta përmendim kushtin e parë të fjalës la ilaha illallah. Kushti i parë i fjalës la ilaha illallah është dituria. Ne edhe kur do të shpjegojna kushtet, por çdo kusht do të përmendim argumentet për kujt e kanë thirrë dietar çit kusht. Për shembull, në hoxhin nderuar, me fakultet magjistër apo doktor, pe i dini domun terminologji bashkëkohore, kur bisedon me një hoxh tjetër, ja përmend kushtet e fjalës la ilaha illallah. Se ti marrë se kushtet e fjalës la ilaha illallah, se çka i keni qit ju, se vetë keni qit se këto kushtet nuk janë përmendur në Kur'an dhe Sunet, këto kushte çka pi përmend, se ju vetë keni qit. Ai hoxha ja bën se vetëm një pyetje shkurtër ta bën mos ta bë, se ko, se kushtet e namazit. Unë cilën hadithin përmend në rend çu shim thoni ju, kurkun. Ruknet e Ramazanit, se në cilën hadithin janë përmend çfarë çu shi përmend ju, se kurkun. Po pse kjo po shart? Se kanë orë, unë bje shpejt ti argumentit, për shkak ka unë nga bërë s'ka namazaj që s'ka abdes, se të ne këna bje që abdesi është shart. Në që ashtu, ka thonë Allah, ka thonë për nga bërë a.s. Për një kusht fjallës la ilaha illallah, për shembull, men kale la ilaha illallah, wa kafara bima ya'budu min dunillah, kushtet la ilaha illallah, edhe bën kufër, unë ato që ka adhurohet për pas në Allahun xhefir, bën kufër në tagutin, atina se ty ka to haram pasunia, e tina dhe vetja ti ndonë, u ka bo haram, këdojnë asë me luftua, donë është bo musliman, e ka bo kusht për nga bërë s.a.s. Gjithashtu donë, kështu nxjerrën kushtet, neve dhe të vazhdojnë kështu. Mas pari do t'i përmendim tekstet, prej kujt e kanë nxjerrë dietar kushtet e fjalës la ilaha illallah. Dhe më tani, çka nuk kuptojna me çit kusht? Kuptojna dituria, çka kena për qëllim? Dhe më tani, fjalët e dietarëve do të ndalmi te fjalët e dietarëve të nejtë dhe unë të Muhammed ibn Abdul Wahhab, edhe nipat e tina që me e kuptuar më qartë domthon, sepse këta janë këta dietarë që ju më thelluan këtë çështje, sepse deri në kohën e Muhammed ibn Abdul Wahhab, se dikush se pse dietarë tjerë kanë shkruar shumë këtë çështje. Vllazni, deri në kohën e Muhammed ibn Abdul Wahhab, apo thon edhe para kohës Muhammed ibn Abdul Wahhab, nuk ka qenë nevoja e madhe unë numet këtë çështje. Sepse ka qenë e ditëm dohon, unë numet disa çështje janë kon ditën. Nuk ka pas numet nevojë më ka dhuar se kush e thot la ilaha illallah, edhe se diçka po thot, si po të bëj fjalë la ilaha. Këto njerëzit e kanë ditë. Derisa u orko, u shpërndoi gjehli, u shpërndoi ignoranca, atëherë Muhammed Abdul Wahhab e ka rinjallë këtë sunet dohon e ka çaru këtë çështje. Njëjta mënyrë, dikush mund të thonë, po kush pi sahabë ka thonë sikur se si Kur'ani e si kriju, është kafir. Kush ka thonë pi sahabë? Hajde, kush ka thonë? Kur pse ka thonë sahabë? Që s'ka qenë kjo problem kohën e sahabëve. Ky problem masanej, por që ta i gjonë librat e djetarët në mbush në plot të kallëzuar që Kur'ani nuk është i krijuar dhe kurse që Kur'ani është i krijuar është kafir. Gjithashtu, për çështjen e sallës si thot, nuk i shet dietarët në cilësitë e Allahut azza wa jall. Nuk i shet dietarët e selefit, dietarët e sahabëve që kanë diskutuar shumë rreth këtyre gjumave. Pse? Sepse s'ka qenë ky problem atku. Problemi ka ardhur te gjenerata të mëvonshme. Por që ata dietarët i kanë mbush librat e tyre duke i kundërshtuar bilatit. Qashtu, edhe problemi i adhurimit vorrë, nuk ka qenë në kohë, nuk është në gjumë kohën e gjeneratave të bukura adhurimi dohon i vorrë. Sot gjumë, ky bidat dohon ka marrë hopman kohën e Muhammed ibn Abdul Wahhab. Por që ata, seti Imam Ahmedi dohon, që seti Imam Ahmedi që Allah azza wa jall sohet del një fitne, që në burra qka e luftojnë e largojnë atë fitne. Dohon, Allah azza wa jall në kohën e Muhammed ibn Abdul Wahhab, mas ja kanë dohon, pas vitës një vite, pas vekës për Muhammed sallallahu, kur ja ka nisë më u shpërndo shirku, e ka qua një burë shmadh, i cili i ka vonë këti lloj shirku, i ka vonë vulën. E ka largu, e ka pastru e gjezirën arabe. Dohon Mekja dhe Medina, edhe vendet rreth tyre kanë qenë busha me shirk, si qështu kanë thonë dietar, ma shumë ka pas shirk se son kohën e mushrikëve. E ka qua Allah azza wa jall Muhammed ibn Abdul Wahhab, edhe e ka pastru atë vend prej shirkut. Dhe kalojna dohon te kushti i parë i fjalës la ilaha illallah dhe ajo është dituria apo ilmi çka i thon. E kanë dhënë dietarët këtë kusht prej argumenteve të Kur'anit dhe Sunetit. Argumentin e parë prej cilit e kanë dhënë këtë kusht dietarët është fjala Allahu azza wa jall në Kur'an në surën Muhammed ku thot Allahu azza wa jall fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Dije se s'ka të adhuruar tjetër meritor përveç Allahut azza wa jall. Mënyrën urdhërore, Allah azza wa jall na urdhëron me e ditë, me e mësue
se s'ka të adhuruar tjetër meritor prej Allahut azza wa jall. Kur e komenton Sheikh Sa'di rahimahullah këtë ajet kuranor, sa Sheikh Sa'di çuçi kena përmend desën e kaluam, wa hadha al-ilm alladhi amara Allah bihi huwa العلم بالتوحيد أي علم بلا إله إلا الله فرض عين على كل إنسان. فكيو الله ديتورية شوفنا أوزران الله عز وجل القرآن ممسوة توحيد ممسوة فعلا لا إله إلا الله. فبعضان شيء صادق فرض për çdo person, farz ajn do për çdo person, për çdo njeri është farz ajn me mësuar se s'ka të adhuruar tjetër meritor përpos Allahut azza wa jall. Dhe prej argumente të tjera që i kanë marrë dietorët argument për cilët e kanë dhënë kursin e diturisë është fjala Allahut azza wa jall, ku thot Allahu azza wa jall surës Zukhruf, illa man shahida bil haqqi ay bila ilaha illa Allah wa hum ya'lamun. Kur përmend Allahu azza wa jall kujna i bën ndërmjetësimi pejgamberëve dobi. Thot Allahu azza wa jall si bën kur kujna ndërmjetësimi pejgamberëve, por pas ata që dëshmojnë thonë la ilaha illa Allah, edhe çka wa hum ya'lamun. Nuk po mjaftohet Allahu azza wa jall më hum, vetë la ilaha illa Allah. Po ti më e di, çka më di? Me ditë çka po thua me fjalën tonë. Ha? Me ditë çka i bën fjala la ilaha illallah, çush kena me përmendur më vonë. Po ndonë atë disa prej fjalëve të leve që i ka përmend Imam al-Qasimiu tek tefsiri i këtij ajeti. Sa Imam Qasimiu te tefsiri i këtij ajeti. Istadalla al-fuqaha bi hadhihi al-aya ala anna shahadatu la takunu illa an ilmin. Ju argumentuar dietarët me këtë ajet se Sheikh Qasimi në tefsirin e tij që argumentuar të dietarët me këtë ajet se shahadeti nuk mund më kon dëshmia nuk bën dobi ty vetëm nëse e din çka po thua. Kusht përsur, para se me thonë shahadet nështë, me i di çka po thua. Dhe vazhdon Sheikh Qasimi dhe thume, qala wa yadullu ala qawlayn, Sheikh Qasimi thotë që ky ajet kuranor që e përmendëm, por pas ata që dëshmojnë me fjalën la ilaha illallah, edhe e din çka po dëshmojnë. Se çipish te ajeti nxjerrën dy çështje. E para, se an shahadatu al-haqq ghayru nafi'a illa ma'a al-ilmi. Sepse pe këtij ajeti kuptohet sepse fjala la ilaha illallah nuk të bën dobi ty vetëm nëse e din çka po thua. Nëse e thua la ilaha illallah, ti se ti çka po i bie hiç fjala la ilaha illallah. Ti nuk e din që nuk bën me i boj ibadet asnjë lloj ibadetit ku kujna tjetër përpos Allahut azza wa jall. Nuk e din fjala la ilaha illallah, nuk ta ke ti dyert derën e xhenetit. Nuk është çelt për ty për mohin xhenet. Dhe wa anna at-taqlid la yughni ma' adam al-ilm bi sihhati al-maqala. Fëdduhet me ditë kuptohet se pe ajet kuranor se nëse ti thua fjalën la ilaha illallah vetë tu i pasuat dhe unë i keni e fletë të thonë la ilaha illallah edhe kur qelet goja më thonë la ilaha illallah dhe me im shu gojës se të kjo se nuk të mjafton ty nuk të vërtetën po fjalën tonë nëse nuk e din dhe unë çka po thua me fjalën la ilaha illallah. Edhe e dyta që kanë dhirët prej fjalës prej ajetit kuranor që e përmendëm më herët se është سائر الشهادات أن يكون الشاهد عالما بما يقول. فآيات كان فيها رسالتنا فأشكر جزء دشميت. في على شهادات دمهم دشميت. فأشكر جزء دشميت. في على لا إله إلا الله. ذن جزء دشميتيرا ما يديش كفصوة. نسيتنش كفصوة. في على لا إله إلا الله nuk bën dobitysh. Dhe prej atyre dohon, çka e kanë dhirë dohon dietar prej argumente ku kanë dhirë dietar se është kusht me di çka po thua, është hadithi pejgamberit alayhis salatu wassalam, që ne ka transmetuar Imam Muslimi në Sahihun e tij prej hadithit të Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ku thot, qal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man mata wa huwa ya'lamu an la ilaha illa Allah, dakhala annahu la ilaha illa Allah, dakhala al-jannah. Thot pejgamberi alayhis salatu wassalam, kush vdes duke e ditë duke mësua se s'ka të adhuruar tjetër me teor për pas Allah, ato gjelë hinë gjennet. Qërë kanë thonë, kër e kanë spjeguar djetarët këtë hadith, kanë thonë, po nëse njeri vdes, të thonë la ilaha illallah, dhe duke mu se ti kuptimin e fjallës la ilaha illallah, nuk hinë gjennet. A i që hinë gjennet, ku hinë? Në gjennet. Në hunë s'ka vend të rejtë mes këtyne dy vendër. Se që i fëzdoni, rahimahullah, kur e spjegon këtë, العلم أي علم بمعنى كنا نكتبنا ما ديتوري تفيال لا إله إلا الله فشيخ فضوني كنا فرتلين ما يديك كبتين من فيالة لا إله إلا الله تفضوا من دول أتوش كاي كنا فرنان ديش نكالوم كنا فرنسا فيالة لا إله إلا الله كبتين ميسال إذا أصلي كبتين تيتر نك يايات هاكم فيالة لا إله إلا الله
por të përkthim, të unë që ka përrethojnë anë. Më thonë se s'ka të adhuruar tjetër meritor, por posë Allah të zëvëgjel. Nëse thua s'ka krijuar tjetër, shahadete, la ilaha illallah, ka kuptimin s'ka krijuar tjetër por posë Allah, nuk e ke qetuar. Se ka që të kuptim, nuk e ka që do më thonë fjala la ilaha illallah. Nëse thua nuk ka krijuar tjetër por posë Allah të zëvëgjel, nuk ka furnizues, s'ja ke dhënë hakun kësaj fjale. Fjala la ilaha illallah ka kuptim me e ditë se s'ka të adhuruar tjetër. S'meriton, kur kujna nuk bën unë dënja me i po sejtë për posë Allah të zëgjel. S'bën më prej kur ban për kur kanë tjetër për posë për Allah në të zëgjel. Nuk bën më shkua më u gjykue. Me mor gjykues me te dhe ato që ka ban kur kanë tjetër për posë Allah të zëgjel. Me e ditë se nuk bën më vdek, nuk bën më u sakrifikua për kur kanë tjetër për posë Allah të zëgjel. Nëse ti gjithë ditën thua la ilaha illallah, edhe thua se jo më bën me rosejtë dikujna për posë Allahut. Ose bën më po bejë në dikën tjetër për posë Allah ngojë, nëse më po bëj pasha kryet e nëmës të bobës, dhe hon fjala la ilaha illallah, ty nuk të bën dobi. Fjala la ilaha illallah nuk shpëton prej xhenetit. Dhe hon, duhet me e ditë se kjo çka duhet bazë, çka duhet me e ditë se fjala la ilaha illallah, është me e ditë se fjala la ilaha illallah ndërtohet mbi dy shtylla. Ato dy shtylla janë, kena thonë, më huaj ibadetin. Me e ditë se s'meriton mi bo asnjë lloj të adhurimit. As doa, as kërkim mbrojtje, as, për posë Allah të zëvëgjel. Dhe nja përpërcua këto, Allah të zëvëgjel. As pejgamberi alayhi salatu wasalam, ja vlen me adhuruar? Jo. As me lajket Allah të zëvëgjel, as njerëz të mjetë dhe as kush tjetër, s'meritojnë prej adhurimit kur që. Për që ta, kuptohet prej kësoj, për e përmen një lloj të adhurimit. A meriton për shembull më po bëjë pejgamberin alayhi salatu wasalam, apo më po bëjë pasha Muhamedit alayhi salam, ose pasha nurin e Muhamedit alayhi salam? Apo? Jo, nuk bën. Pse? Sepse betimin dikon është ibadet. Dhe ibadetin nuk bën mja drejtuar kujna tjetër për posë Allahut azza wa jall. Nuk bën mja drejtuar kujna tjetër për posë Allahut azza wa jall. A bën me e bo haram një sen, më thonë që ky sen është haram, pse ka thonë filoni? A bën? Jo, pse? Sepse me bo haram edhe halal diçkofin është ibadet. Dhe ibadeti si meriton kur tjetër për posë Allahut azza wa jall. Që kjo i kuptimin i fjalës la ilaha illallah, çka është primare me ditë muslimanit, çish kena me i përmendë krejt e tagutave, kushtin e dytë që i përmend Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Se Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kur e shpjegon çfarë kuptimi ka fjala la ilaha illallah, çka nuk kuptojna me dituri. Me ditë fjala la ilaha illallah. فاعلم أن معنى هذه الكلمة الشيخ محمد عبد الوهاب دي تكتيمك سوى فيولة جسرت فيولة لا إله إلا الله نفي الإلهية عما سوى الله وإثباتها كلها لله وحده لا شريك له كتيمك فيولة لا إله إلا الله mjamo huaj ibadetin, adhurimin, çdo kujt tjetër përposh Allahut azza wa jall. Dhe mja përtu këto vetëm Allahut azza wa jall dhe me e di se s'meriton prej adhurimit askush. Nuk meriton kurrë prej adhurimit përposh Allahut azza wa jall. Kurrë, asnjë lloj të adhurimit nuk meriton kurkush përposh Allahut azza wa jall. Thot Sheikhu rahimahullah kur e përmend se vetëm e thon fjalën la ilaha illallah, duke mos e ditë kuptimin e saj, nuk bën dobi. Te Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, që i transmetua fjalën e tij në Rusunie në gjeledin e parë në faqe 222, thot مجرد اتيان بلفظ الشهادة من غير علم بمعناها لا يكون به المكلف مسلما. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, nëse njëri e thot fjalën la ilaha illallah, por nuk ja tin kuptimin e saj, nuk ja tin çka do të thonë fjala la ilaha illallah, e zatet një njeri që t'jen ullë, edhe i thuaj la ilaha illallah, bëhesh musliman. Është krishterë, ka kryqin. Hiqe kryqin edhe thuaj la ilaha illallah. Ai asë tin çka i vjen fjala la ilaha illallah. Dohon jeton këtë jetën, herë të të kur të tin çka i vjen la ilaha illallah, se Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, njeri se pa ditë kuptimin e fjalës la ilaha illallah, nuk bëhet musliman. Nuk mund më u bë musliman. Pse nuk mund më u bë musliman? Pse fjala la ilaha illallah që përset nuk pe i bën dobi, nuk pe i bën musliman? Ka thënë pse pro? Jo, po duhet me një për juve. Pse mungon ilmi? E çka është ilmi? Është kur. Sikur ti e sheh një umin të fal namazin, ka orë një që ka fal namazin para pejgamberit alayhis salam, veç u thua edhe unë, që ka humbë pejgamberin çaj ka thonë. Ka thonë: "Irja fa salli fa innaka lam tusalli." 3 herë u fol, që tu fol për njëri, ajo është pejgamberi
urdhëhet se ti e quhen nuk e ka fol namazin mirë, i ka humbur namazin kreva dhe falë se nuk e fol. Ai u fol, o fol e mirë. Po çka i ka munguar tina? I kanë munguar kushtet e namazit. Do kur të mungojnë kushtet e diçkatit, çyshe përmend në definicion e kushtit është sikur mos më e fol çfarë diçka thëj. Ha? Ty me fol namazin pa abdes, 500 namazin me i fol, është sikur se mos më fol namaz hiç. Bile të dietarët anefive, nëse e fol pa abdes, bën kufër. E din ti, ose e fol tukon gjunub namazin. Dhe Sheikh Abdulrahman al-Sa'di rahimahullah kur e shpjegon hadithin e pejgamberit, Sheikh Abdulrahman ibn al-Hasan, don libri Muhammad Abdul Wahhab, un librin e tij na Fath al-Majid kur e shpjegon hadithin e që kushtet la ilaha illa Allah ka mohin jannet. من تكلم بها عارفا لمعناها فلا بد من شهادتين من العلم بمدلولها أما النطق بها من غير معرفة لمعناها فغير نافع بالإجماع. Dhe gjënë e veç mirë dhe honë qka kupton e plejksoj qka përthe qekur. Fët, kur e përmen që kushtet la ilaha illallah ka më hinë gjennet. Fët, ka për qëllim për nga mberë tëmë, kushtet la ilaha illallah e shqipton me gjuhën e tina. Edhe e din kuptimin e fjales la ilaha illallah. Edhe e din kuptimin e fjales la ilaha illallah. Fë la budde fi shahadetin, fët fekur. Fët, do më dëshme është undëshmi për më të botë të fizet, me e di se qka nuk kupton fjala la ilaha illallah. Emma nutku biha, ngone do në pjetën e fundit fjallës shekëve. Ndërsa shqiptimi i fjallës la ilaha illallah, min gajri ma'rifatin li ma'naha, duke mos jatit kuptimin kësaj fjallës, fa gajru nafi bil ijma. Nuk të bën dobi fjalla la ilaha illallah, nëse e thua dhe nuk jatin kuptimin, me ijmo unanim mes djetarëve të umetit ko, se nëse e thua fjallën la ilaha illallah. Ka unanim me djetarëve të ehlisunetit po e kam për qëllim, që nëse e thua fjallën la ilaha illallah, por nuk jatin kuptimin, fjalla la ilaha illallah nuk bën dobi, nuk shtin gjennet, nuk të mbron prej zjarrit të xhenemit. Nuk bën musliman fjalla la ilaha illallah, nëse nuk jatin kuptimin fjallës la ilaha illallah, fjallën e shekut mujna me gjedahun në Fathul Majid. Dhe të Sheikh Sulejman al-Samhani rahimahullah, fa'lam anna la ilaha illallah la yanfa'u qailaha illa ba'da ma'rifati ma'naha. Sheikhu të dhije se fjalla la ilaha illallah nuk i bën dobi sonësit të kësoj fjallë. Deri sot ta din kuptimin e kësaj fjale. Deri sot ta mëson kuptimin e kësaj fjale. Sheikh Fawzan rahimahullah, librin e tij Aqidat at-Tawhid. فلو نطق بها وهو لا يعلم معناها لم تنفع. Nëse njëri e thot fjalën la ilaha illallah, por çatin kuptimin se fjala la ilaha illallah nuk i bën dobi atë thamse. No, nuk i bën dobi, s'ka përfituar kur gjë prej kësaj. Unë mendoj domosdoshmë se me kaq e kena bon hakun dohon kushtit parë dhe besoj për juve që e keni kuptu dohon kushtin e parë fjallës la ilaha illallah. E keni kuptu kjo kushtin e parë. Si përfundim dohon, dhe fjalla la ilaha illallah është kusht me e ditë kuptimin e saj, me e ditë se smeritan më adhurua asë kusht tjetër, asë gjënë gjithësi, smeritan adhurim për posë Allah të zërgjët. Dhe me e ditë se gjdo i batetit duhet më drejtu Allah. Dhe gjdo i batet që i drejtohet dikujna tjetër për posë Allah të zërgjët, është qirkë. Qëtë prej dinit Allah të zërgjët. Kjo është baza që ka do të me e kuptuate fjalla la ilaha illallah. Nëse juve nuk jeni do, nire vazhdojna edhe e spjegojna kushtin e dytë fjallës la ilaha illallah. Pra vazhdojna vazhdojna në kushtin e dytë e fjallës la ilaha illallah. Në kushti i dytë i fjallës la ilaha illallah është kufru bit tagut. Me mohue tagutin. Me mohue tagutin. Unë e di që ju se kuptoni fjallën tagut, ose ka dikur për juve që se kuptoni, ose zimi me e definu. Mirë, po bëni sabër. Deri sot kalzojna prikujt e kanë dhirë djetarë këtë kusht, edhe tani do të shpjegojna çka më kuptojna me fjallën tagut. Ka argumentet shumëta prej Koranit dhe Sunetit, cilat argumentojnë se kufri mbi tagutin, me e mohue tagutin, është kusht prej kushtet fjallës la ilaha illallah. Prej argumente është fjallë Allah të zëvgjel në Kur'an. Kuset Allah të zëvgjel? Fëmen jepfur bit taguti, wa yu'min billahi, faqad istamsaka bil urwatin wuthqa. Ai cili e bën kufër tagutin, edhe e beson Allahun azza wa jall, ajo ka për fjallën la ilaha illallah. Aja ka bën të hakun fjallës la ilaha illallah. Urwatul wuthqa ka thonë Sejt bin Gjuberi, ka thonë Dahaku, ka për qëllim urwatul wuthqa që ke fjalla nyja e fortë që është e përmend në ajet kuranor, se Allahu azza wa jall, kush bën kufër mbi tagutin, edhe e beson Allahun, ai e ka për fjallën për nyjen e fortë. Çka ka për qëllim nyjen e fortë që ta jetë?
ka thonë Sejid bin Gjubejri, ka thonë Dahaku ka për qëllim fjalën la ilaha illallah. Dhe kuptimi përfundimtar i këtij ajeti është se kush e bën kufër tagutin dhe e beson Allah, çaja ka vënë hakun fjalës la ilaha illallah. Çatina i bën dobri fjala la ilaha illallah. Sheikh Abdul Rahman ibn Hasan ده نبي محمد عبد الوهاب عند هذه الآية تكاية فدلت الآية على أنه لا يكون العبد مسلم متمسكا بلا إله إلا الله إلا إذا كفر بالطاغوت وهي عروة وثقى لا انفصام لها فمن لم يعتقد هذا فليس بمسلم لأنه لم يستمسك بلا إله إلا الله. فشيخون كبتوت بري آياتت se ajo çka do robi apo njeri nuk bëhet musliman deri sot ta bën apo nuk kopet për fjalën la ilaha illallah deri sot e bën kufër tagutin deri sot ta mohon tagutin hiya urwatun withqa kjo është nyja e fortë fjala la ilaha illallah është nyja e fortë ajo çka të shpëton ty prej zjarrit të xhenemit e cila s'ka shkutje. ومن لم يعتقد هذا فندرس أي نوك أبسان نوك أبين تدوت ميبو كفر تغوت لم يتمسك بلا إله إلا الله أي سكوب ما فيونا لا إله إلا الله أي تقرون هاكم فيونا لا إله إلا الله فجدار شيخ ست الله عز وجل بريكوف تفتير دون شكات كور كاندير ديتور كوفن دون كفر بتغوت مهم من التغوت أرسيال الله عز وجل كوسات القرآن دون يغلظني me fillim, me kushtin e parë e morë të vesh e qitë forë atë fjallën ati hoqës me titlin magjister dhe honë që kupi merë ju kushtet e fjallës la ilaha illallah. E morë të vesh, mu më mërmendo, me fillim, ju e morë, për zë kushtin e për puna jetë e kuranore dhe hadithet që nga me sëmë, hadithet qorta që, ose ajetet qorta që veçi me e po qëtë ajet, me e po përcimin e qëti ajetit, Te kupton që kjo të kërka që kjo kurs për fjallën la ilaha illallah. Sëtë Allah azza wa jalla në Kur'an surët në Nahl atje, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Kina dërguar çdo ummet dërguar. Dhe misioni këtyre dërguarve këtë çka ka qenë? Adhurojeni Allahun edhe largoni tagutit. Edhe mohoni tagutin, jo vetëm me mohua, po ka urdhëruar Allah azza wa jalla më u largua, më ik prej tagutit. E di që ju sillet menje çka që këtë taguti, por kam i orë rënë, insha Allahu Taala, me e treguar. Dhe, prej argumentet dohëm, ku e kanë dhirë, djetarë që është kufrin bi tagutin, është hadithi pejgamberit alayhi salatu wassalam, cilën e kanë bo, dohëm, sahih, Sheikh Albani rahimahullah, ku të pejgamberi alayhi salam, në kale la ilaha illallah, wa kafara bima ya'budu min dunillah, harrama malahu, حرم ماله ودمه وحسابه على الله تعالى. فكسtet la ilaha illallah, e bën kufër mbi ato që ka adhurohet përpos Allahut, apo bën kufër në tagut, se atina se i bo na bo musliman dhe pasunia e tina edhe nderi tina edhe atë njeri me e prek është haram, sepse nuk lejohet me marr gjakun e muslimanit, pasuninë e muslimanit. Dhe për më bo musliman e kurzon Allahu azza wa jall, dohon më thonë fjallën la ilaha illallah. Gjithashtu, ka ardhë hadithin sahih në muslimit. E transmeton një hadith që krejtë e dini dohëm. Besoj që krejtë e dini. Hadithi që është, bunjet islamu ala khamsin, është ndërtua islami mbi 5 shtylla. Dohëm, rivajeti sahih që ka ardhë. Dohëm, sahih në muslimit qysh është, që ka hëmë nga bera e sësëm, bunjet islamu ala khamsin. Edhe e pora shpitinu që ka përmen, ala en ya'budu Allaha wa yakfuru bima ya'budu bima dunahu. Kushti i parë, shtylla e parë, mbi cila është ngritur Islami, cila është, se pejgamberi thonë shtylla e parë është me adhuru Allahun edhe më bu kufër në çdo sen që ka adhuruar përpos Allahut azza wa jalla. Gjithsesi më bu kufër mbi tagutin. Këto janë disa tekste për cila dohon dietor e kanë dhënë këtë kusht, dohon kushtin e fjalës la ilaha illallah, dohon kufrin mbi tagutin. Atë çka ka për kuptim fjala tagut. Ka thonë dietar ashtu që shtet Sheikh Abdul Rahman ibn Hasan ابن حسن لهم نيك محمد عبد الوهاب فالطاغوت مشتق من الطغيان وهو مجاوزة الحد. Fjala tagut është e nxjerrë prej fjala apo e ka bazën të fjala tughian. Dhe tughiani vjen gjuhën arabe te i kalimi kufeve. Kur uji lumi del prej shtatit tina, ai ka bu tughianon e ka kaluar kufin e vet. Kur njeri i te i kalon dohon norma që ka lejuar Allahu, ai ka bu tughian. Kjo është fjala unë gjuhën arabe. Ndërsa,
unë gjuhën të djetarë të islam, qka ko për qëllim taguti, dhe hum kanë donë djetarë, islam i kanë përmen shumë lojë tagute. Omer radiallahu anhu thot, tagutu huwa shejtan. Taguti thot është shejtani. Thot mujahidi, kullu men yatahakamu ilayhi, çdo njeri i cili njerëzit shkojnë më gjykuat e ta, te ai, një njeri është gjykat. Gjykon jo me Kur'an me Sunet. Njerëzit gjykojnë te ai, se çaj njeri, se mujahidi se çaj është tagut. Thot Imam Maliku, kullu men ya'budu min dunillah fa huwa tagut. Çdo kush që adhurohet me çdo lloj të adhurimeve, neve i përmendim të kursi por atje disa lloj të adhurimeve. Çdo kush që adhurohet me një lloj të adhurimit, përposh Allahut, është tagut. Por këtë, që se përmend Sheikh Tami rahimahullah fatawa dhe e ka përmend Muhammad Abdul Wahhab, është e domosdoshme. Ky definicion është domosdoshmë gjithë përfshirë. Që ky definicion i Imam Malikut është gjithë përfshirë. Kur pyet dikush çka është taguti, çdo gjë apo çdo kush që adhurohet përposh Allahut azza wa jall me një prej llojeve të adhurimeve është tagut. Por këtë do të mjaftojë edhe një kusht. Sepse neve kena thonë, fillim kur e kena përmendur në ndesin e kaluar, kena thonë se definimet do të më konë precize. Nëse definicionit, për shembull, kur dojsh më definuat diçka, do të me njohë që ato çka pe definon, me njohë konceptet e saj, sepse definicioni do të më konë gjithë përfshirë. Nëse diçka të mungon, po akia ai çu definicion, se ke përfshi ato, nuk e ke definuar ato. Domthonë, definicioni i tagutit është ky. Çdo gjë që adhurohet përposh Allahut azza wa jall. Me njënën prej llojeve të ibadetit dhe ai i adhuruari është i kënaqur me to. Sepse nëse nuk thojna është i kënaqur, çka bëhet? Nëse adhurohet dikush dhe është i kënaqur, ma ata ut, pse? Çka vjen më thonë çfarë me don çfarë gjysë që kalon Imam Maliku? Do edhe me lajk, ai kanë adhuruar me lajk këto. Au adhuruar sa ai thon. Po, e kanë adhuruar Ujderit, po e qëta nëse e lojnë atë definicion gjysë, nuk thojna që kur që ai adhuruar është më konë i knaqur me çfarë ibadet. Nëse dikush të adhuron ty dhe ti si i kënaqur me çfarë adhurim që ta bën ai, dikush bën ben kryet tën, ti si i kënaqur, ti nuk je tagut. Ti nuk je tagut. Dikush bën se dhe ti mundohesh me lagua, ti nuk je bu tagut. Ai ka bën shirk, mirë po ti nuk je bu tagut. Apo kuptoni don, është kusht mjaftuar. Por çata. Vetë Sheikh Tami rahimahullah fatawa. El-ma'budu كل معبود كل من يعبد من دون الله وهو غير كاره فهو طاغوت. Çdo kur që adhurohet, apo se taguti është i adhuruari është çdo kur që adhurohet, përposh Allahut, dhe ai nuk e urren këtë adhurim çka i bëhet. Ky është tagut. Për shembull, një njeri e ka shkruar një ligj, fillon ligjin e një shtetit. Edhe ajo ju ka bua qorë që moqit ligje, përposh ligjit Kur'an dhe Sunetit është kufër, është shirk. Mirë, u pendua për kësoj, asë, shkon ju të mos gjykoni me ata se jetin. A është këtë tagut ma se u pendua? Jo, pse kështë? Për u rejnë këto. A për e kuptani të mund? Për shkruan në mendje tuaja. Se tagut është çdo kush që adhurohet, apo çdo gjë që adhurohet, për pas Allahut azza wa jall, dhe ai është i kënaqur me këtë adhurim. Dhe prej definicioneve të tjera dohun, apo definicion për shirk, është ajo që ka thonë Ibn al-Qayyim rahimahullah, në librin e tina, do ku thot Ibn al-Qayyim, at-taghut kullu ma yatajawazu bihi al-'abdu haddahu. Taghut është çdo gjë cilën robi me të e kalon kufinin, do i jep merita çka nuk i meriton. Se në kot ai ma'bud, do i adhuruar. Nëse adhuron ti kan dhe e kaldum që kur të adhurohet për pas Allahut është taghut. E dyta, au matbu'an, apo e pason ti kan, Ti thua që punë që shtu nuk bën që namaz me e po që shtu. Se kësë është namazi, ja se filoni ja ka bo në du me e pasu qëto. Kjo e ka bo ato tagut. Ose njoni se musu falë në ryshe, ose mus bën në ryshe që punë, veç që shtu në pashë muë. Ti nëse e pason që atë njeri, i e bo dhe hon, e ke bo ato tagut, apo të adhuruar, për pos Allah të rëzhe. E u muta'in, për tagut, edhe të kur që i nënshtrojë të kujna, ti e din për shambull një sen, që është haram. Kia argumentet qorta për Kur'an dhe Sunetit që është haram. Vjen njëri edhe ta lejon se kjo mëra halal është. Ai u bu tagut. Vepra e popullit lutit është haram, po. E parlamenti kosovës e ka bo halal. A bu tagut që kjo? Po. Mu martua qika, si të në bëllëk, është halal, po. Parlamenti ka bo kurs që dhe ti pon 18 vjetë. A është që këtë tagut e ka bo halalën? Haram, po. Qërët Allah dhe gjellë,
ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Se Allah azza wa jall i kanë marrë se britat, kleriket e tyre se zotra për posa Allah. Kur e kanë dëgjuar këtë ajet Ka'b ibn Adi, ja Rasulullah, na t'adhurojnë ata. Na t'adhurojnë ata pse po të zotin Kur'an i kanë marrë zotra pritat edhe murgjit. Na t'adhurojnë ata. Se pejgamberi alayhis salatu wassalam. Dënon në vazhdim. أفما يحللون ما حرم الله فحرمتموه فحللتموه أتيوبون ست حلال ست حرام ست بو إذا يوكني موتوا النتيجة ست بو أفلا يحرمون ما أحله الله فحرمتموه أنو كيوبون حرام أتوشكا وكالي هو الله لا يوكفاني ست بو ست تلك إبادتهم ست شكيرت ميهو إبادت شكيرت ميمور بكون تابوت Nëse halalet edhe haramet që i ka qëru Allah në Kur'an dhe në Sunet, o vëzni, unë këto që ka ju duhet me e di, se këto sene që ka pikaldojna, këto nuk i nërë për Jupiterit, këto nuk janë sene dhe unë që nuk i ka një njerëzit. Ju po e qeni dhe unë, jo pëse nësa i shkon shumë a i le desi, mu të me përmen kur ka hon për dollarë dhe heq, veç më hon që kjo me sejrë që shkët. Unë përduo me i përmen, që m'ju bind juve, që këto qështje i kanë trajtuat jetat e selefit, prej për nga mbërët a lejtë ratë shumë, apo thonë edhe qdo për nga mbërë Allah, që shë përmen dhe unë, qdo për nga mbërë Allah që ka orë, e ka pas qëllim kuprin, bitagutin dhe me e besu edhe unë, Allahun azza wa jall. Vetëm edhe njëherë hun definicionin që e përmena për tagutin të Ibn Taymiyes, el-ma'budu min dunillah idha lam yakun qarihan lidhalik fa huwa taghut. Ai cili adhurohet përpos Allahut, nëse nuk e urren se kiti adhurim, se Ibn Taymiyes unë fetova, unë mujelledin në 28 në faqe 200, nëse nuk e urren këtë adhurim do unë bëhet taghut. I përmen Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab krerët e taghutve. Neve kallzojmë që taghut janë shumë. Ka shumë lloj tagutve, por krerët e tagutve janë qita që ka kina me i përmend, domethënë janë qita ferë, që ka do të me di. Apo kryesorët e tagutve, kryesorët e të adhuruarve për posa Allahut, sepse ju do të me shti që të në men. Si të përmend e tagut, ju e dini që ai është i adhuruar për posa Allahut dhe është i kënaqur me këtë adhurim. Këta pesë, domethënë çka janë? Këta pesë çka janë? I pari prej tagutve, kreu i tagutve është shejtani. I dyti, i tagutve është, që thëtë Muhammed ibn Abdul Wahhab, el-hakim al-ja'ir mughayyir li ahkamillah. Ai gjykat apo ai udhëhet shtetënor, i cili është zullumqtar dhe i ka ndryshuar ligjet e Allahut azza wa jall. Se ka marrë ligj, se ka lënë ligj shtetit dhe në Kur'an dhe Sunetin, po e ka bërë ligj ato që ka qit për vetit. Ka qit ligje për vetit. E dyta, e treti, thëtë Muhammed Abdul Wahhab, alladhi yahkumu bighayri ma anzala Allah. Çdo kush i cili nuk gjykon në Kur'an dhe Sunet, është tagut Muhammed Abdul Wahhab. Nuk gjykon në Kur'an dhe Sunet, shtetin e tina, është kryetori i shtetit. Ai nuk e ka shpik këtë ligj, mirë po ka orë dhe ka gjetë ligjin që ashtu. Mirë po vazhdon edhe gjykon me qatë ligj, me qatë kushtetut, ai u botët Muhammed Abdul Wahhab, u botë tagut. E tash kina me spjegua mas kësot dhe unë kina me spjegua qka në obligohet neve në raport me tagutin. Qka ka kuptim kufri për tagutin. Por vazhdojna. Dhe se Muhammed Abdul Wahhab, loj apo kreu i katër i tagut është alladhi yad'a ilm al-ghaib. Ai cili thotë se e di fshehtën. Në tos tagut prej seherbazve dhe krijet apo llojet të ndyra tjera, se thonë çdo kush që thotë e di fshehtën, e di çka ka më po nesra, e di çka jetu menue, e di çka shtu edhe ka për shumë që unë jam këtu e di fshehtën tonë, çdo kush që e thotë fshehtën, thotë Muhammed Abdul Wahhab është tagut. Dhe i pesti do hun, lloji i pest apo kreu i pest i tagutve, dhe thuaj se ky është përfshirë për krejt këtu të porat, do për katër të porat, është të Muhammed Abdul Wahhab, alladhi yu'badu min dunillahi wa huwa radin bil ibada. Ai i cili adhurohet përpos Allahut azza wa jall. Apo çdo kush i cili adhurohet përpos Allahut azza dhe është i kënaqur me ibadet, ai është dohon tagut. Atëherë, të nderuar vëllezër, neve përmendni prej kujt e kanë dhënë dietar kushtin e tagutit. Edhe i përmendve se çka ka për qëllim tagut. Edhe i përmendve llojet e tagutit. Atëherë çka ka për qëllim krejt kushti kufri mbi tagut. Çka na obligohet neve në raport me tagutet. Thëti Muhammed Abdul Wahhab, ma'na al-kufru bit-tagut an tabarra min kulli man yu'taqadu fihi ghayru Allah azza wa jalla من جني أو إنسي أو شجرة أو حجر
أو غير ذلك وتشهد عليه بالكفر والضلالة وتبغضه ولو كان أباك أو أخاك. Kuptimi I kufrin mbi tagutin dhe Shejh Muhammed Abdul Wahhabi është ky, se mu largue prej çdo kujna unë cilin besohet apo merret është tagut, prej çdo tagutit mu largue apo cilësohet me ibadet për posa Allahut azza wa jall. Se në qotaj gjin, apo në qot njeri, apo në qot pem, apo në qot guri, apo diçka tjetër për pos tyne. Edhe kusht është për tagutin, për me plëcua kufrin mbi tagutin të tësh, o të shheda alehi bil kufr, më dëshmua se qaj si po adhorohet për pos Allahut, më është kusht për tagutin. Kur të dish që një njeri është tagut, është kusht të të Muhammed Abdul Wahhabi, më gjikua për të me kufr. Më thonë të është kafir, dhe të Imam Turabi. O tashhad alayhi bid-dalala, edhe më dëshmua se ai është numner, është ndalale. Edhe Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi, o tubghidahu, edhe me urrejt ato, o tu'adihi, edhe me luftu ato. Walau kana abaka wa akhaka, se në kohët ai edhe vllajët ose baba jot që të kushte don, duhet me plotësua unë ta. Që ta thotë Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi rahimahullah. فأما صفات الكفر بالطاغوت فأن تعتقد بطلان عبادة غير الله وتتركها وتبغضها وتكفر أهلها وتعاديهم. Muhammed Abdul Wahhabi, kuptimi apo cilësia që do të më plotësua njëri I cili don me po kufër tagutit të është kjo, se e para se me besua se çdo ibadet, çdo kujna që I bëhet ibadet për pas Allahut, ibadeti I tij është I kot. E dyta, o të truke, më u largua prej atoj vepre, me largua prej ati I patesi që I bëhet për pos Allah të vëgjel. Mus më marë pjesë të ata që dhe dohon, gjukojnë për pos me lishtë Allah të vëgjel. Mus me ndihmua me asgjo ata që gjukojnë për pos Allah të vëgjel. Edhe të? O të bëgëdëha, edhe me urejt ata që të gjukojnë ose përbojnë në loj tjetër për I patetëm për pos Allah të vëgjel. O të këfur ehleha, edhe me I bo kafira, ata që të adhurojnë që të tagut, apo për ndihmojnë që të tagut, o të adhihim edhe se me I luftua ata. Pra dhe të dashur. Kjo është kuptimi I kufrin mbi tagutin. Dhe kufrin mbi tagutin është bazë fillestare me cilën obligohen muslimanët. Thot Muhammed Abdul Wahhabi rahimahullah, i'lam rahimakallah, dhije se të Allah të mëshiru, anë awwalu ma farad Allahu ala ابن آدم الكفر بالطاغوت والإيمان بالله. جويا أقول تسيرن يقا أرذروا الله عز وجل فرض إفار أكو فرض شو سيد محمد عبد الوهابي para فرض namazit edhe targjerimit edhe zakatit edhe hajit se të është me bo kufër tagutin edhe me besu Allahun azza wa jall. Me bo kufër tagutin edhe me besu Allahun azza wa jall. هات محمد بن عبد الوهاب رحمه الله اعلم أن الإنسان ما يصير مؤمنا إلا بكفر بالطاغوت. فدي الله تمشيرو këto kjo është shekut e tregojnë ato që ka deshtur me thonë e tregojnë kushtëzimin e kufrit mbi tagutin te fjala la ilaha illallah. Por më të bëjë të fjala la ilaha illallah është kusht me e bo kufër tagutin. Thot Muhammed bin Abdul Wahhab se dihet se njeriu nuk bëhet musliman, nuk bëhet besimtar derisa ta bëj kufër tagutin. Derisa ta mëhoj tagutin. Çfarë do bëj taguti? Qoftë ai. وقال أيضا سيدنا الرسول ولا يصح دين الإسلام إلا ببراءة من التواغيت وتكفيرهم. فإذا nuk mundet më ekzistua, nuk është I drejt as një fe, apo nuk mund me pretendua Islamin, ai I cili nuk largohet për tagutat edhe nuk I urrejn dohon tagutat. الشيخ عبد الرحمن رحمه الله فتح المجيد الكفر في الطاغوت ركن التوحيد فإذا لم يحصل هذا الركن لم يكن واحدا. فالكفر بطاغوت أسباب التوحيد. كيف كنا قلنا أنهم دي بعض التوحيد. بعض أقوال التوحيد تسمى بو كفر طاغوت. بعض أقوال يا لا إله إلا الله اسمه بو كفر طاغوت. فنتن يريهم نكاكا كتروكن كتبال فأي نكر واحد نكر بس انتار. فالشيخ سليمان بن عبد الله ونليب لنتيرة تيسير عبد الحميد لا يتم الإيمان إلا بكفر بالطاغوت. فنكمل ما يكتوه سكا إيمان بربطن سنيريو أبن كفر طاغوت. وترك التحاكم إليه إذا ما لهم موثقوة تطاغوت. فمن لم يكفر الطاغوت لم يكن مؤمنا بالله. أي اللي نك أبن كفر طاغوت فالشيخ نك أربسمتار من الله عز وجل. Këto do hon shkurtimisht ishin disa fjalë për mbledhse, jo mundoh me I prej pikat më të rëndësishme.
me i spjegue, do thonë çka kanë bëjnë me këto dy kushte. Elos Allah në rëgjel që mas por t'i bëj dëvi thonë si në fjallëve dhe me pas atyne që kanë dëgjuar. Na i falë gjinohet tona, atu ku e kemi qilua ka qenë prej Allah dhe pejgamberit alayhi salatu wasalam. Atu ku kena gabua Allah dhe i dërguari tina janë larg asaj, ajo ka qenë prej meje, prej titulisë, prej ignorancës teme dhe prej shejtanit. Allah dhe gjellë në falë, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.